Përshëndetje dhe mirë se erdhët miq të Oferta e Dites. Rishihemi përsëri në një tjetër episod për cilët e kjo pushimet e paharrueshme. Jemi në këtë format në cilin synojmë gjatë gjithë kohës që partneriteti ynë me Vastur Operator të shërbejë sa më mirë për cilët e kjo pushimet e paharrueshme, por me çmimin më të mirë të mundshëm. Kemi të bëjmë me Noxx-in Deluxe në Antalya, një prej zonave që preferohet më së shumti sepse e gjithë familja do ta gjejë veten, por gjithashtu edhe e njëjta gjë vlen edhe për këtë resort. Është ky resort i cili në fakt që nga struktura menjëherë dallohet, që kemi të bëjmë me një resort i cili është relativisht i ri, i rinovuar, në cilin do të keni mundësinë për të pasur akses në kompleksin e pishinave, në një mini aquapark, por gjithashtu edhe në aktivitete të ndryshme gjatë ditës, të cilat ne mund të përmendim fitness në pishinë apo në të njëjtën kohë edhe njësor aktivitetesh të tjera gjatë ditës ku mund të përmendim volejbollin apo edhe lojrat e tjera të veçanta në cilën e gjithë familja mund ta gjejë veten, edhe të rriturit, por gjithashtu edhe të veshjet tuaj në zonat përkatëse. Kemi të bëjmë me dhomat, të cilat do të jenë të rregullta, do të kenë të gjitha facilitetet të nevojshme që do t'ju nevojiten gjatë qëndrimit tuaj shtatëditor, por nuk do kemi çuar për të qëndruar brenda dhomës, kështu që kemi shumë gjëra të tjera për të shijuar jashtë në ambientet përreth Noxx-in Deluxe, siç mund të përmendim për shembull pjesën e të ushqyerit. Kemi restorantin internacional, por gjithashtu edhe restorantet a la carte, por edhe në të njëjtën kohë do të keni akses edhe në zonat e snack bars. Padyshim që pjesë shumë e rëndësishme dhe shumë e bukur është darkimi apo drekimi në terracat e këtij resorti. Do të jetë paksa më romantik si ambient, por në të njëjtën kohë do të shijoni me të vërtet më të mirën e ushqimit, por edhe më të mirën e natyrës. Pra do të jetë një pamje mrekullueshme për sa i përket për shembull perëndimit të diellit. Ndërkohë që ambientet e brendshme nuk do të mungojnë baret ku do të keni mundësinë për të shijuar pije dhe kokteje të ndryshme, por gjithashtu edhe për të relaksuar, sepse në Noxx-in Deluxe nuk do të mungojë njëkohësisht edhe spa-ja, aty ku do të keni shansin për të provuar masazhe të ndryshme, trajtime në hidromasazh, gjithashtu edhe në sauna apo edhe në banjon turke që është tipike për të gjitha resortet në Turqi. Janë shumë detaje për Noxx-in Deluxe, por do t'ju lënë në shoqërinë e materialit prezantues për ta parë edhe më nga afër dhe për të kuptuar me të vërtetë eksperiencën më pas, do duhet që të përzgjidhni ofertën. Por për detajet e ofertës do të ndiqni një herë materialin dhe më pas do të rikthehemi në studio për t'i rikujtuar. Noxx-in Deluxe me 5 yje ka një vendodhje të mrekullueshme buzdetit në brigjet e Mesdheut në zonën Konakli në Turqi. Resorti ka gjithsej 150 dhoma të niveleve standard e ekonomike si edhe dhoma familjare, se cila për tyre ka ajer të kondicionuar, televizor satelitor, minibar dhe një balkon apo verandë që ofron pamje të plotë të detit. Plazhi privat i resortit, prej 300 metra vi bregdetare, është i kompletuar me shezlone dhe çadra duke bërë vendin të përsosur për të çlodhur ndërsa shijoni rrezet e diellit. Sa i përket ushqimit, ju mund të shijoni vaktet tuaja në restorantin kryesor dhe të provoni kuzhinën e shishme turke apo ndërkombëtare. Çdo vakt ofrohet me shërbim bufe, ku ju mund të konsumoni ushqim dhe pije pa limit. Gjithashtu gjatë orëve të ndryshme të ditës, ju mund të vizitoni një nga 4 baret e Noxx-in Deluxe. Nëse dëshironi të përkëdhelni veten, vizitoni spa-n e resortit dhe shijoni një banjë tradicionale turke, relaksoni në sauna ose madje kënaqeni me një masazh. Ju gjithashtu mund të kaloni kohën që dëshironi në palestrën e hotelit, të argëtoheni duke bërë sporte ujore ose të garoni kundër miqve në ping-pong. Noxx-in Deluxe ndodhet më pak se 8 milje nga qendra e qytetit Alanya, që do të thotë pas një udhëtimi të shkurtër me makinë ose autobus, ju do të mund të dilni duke eksploruar këtë qytet të gjallë dhe të zbuloni shumë dyqane tradicionale, madje të bëni edhe bazar. Noxx-in Deluxe është zgjedhja e duhur për të shijuar në mënyrë të mrekullueshme pushimet tuaja ekskluzivisht nga Vastur Operator. Rikthehemi
gjithashtu pas materialit që ndoqëm për Noxxin Deluxe për të rikujtuar detajet e ofertës. Përnisjen nga Tirana drejt Antalias në datën 8 korrik do të keni mundësinë për ta përfituar këtë ofertë të vlefshme sot edhe nesër në një vlerë nga 883 euro në 832 euro për person. Dy forma tona të kontaktit janë një telefonat në numrin e afishuar në pjesën e poshtme të ekranit 069 70 13 13 1 apo gjithashtu edhe duke kontaktuar me agjencinë tuaj të preferuar VAS member. Kjo është oferta për Noxxin Deluxe. Së bashku ne do të rishihemi në të tjera oferta si gjithmonë në Premium Channel. Deri në episodin e radhës, miropafshim dhe ditë të këndshme.